të biznesit, do të thonë që isha mendoj që është një institucion që nëse do funksionojë, do mendoj që do të sjellë rendiment. Dhe një nga idetë ishte që të gjejmë një formulë, për shembull, ne dimë që sezoni turistik ka qenë vetëm 45 ditë qëndrimi. Tani është bër 100-120 ditë qëndrimi që është kohë e konsiderueshme. 4 muaj po. Dhe duhet të gjejmë kjo armatë e madhe studentësh dhe nxënësish që mbaron që janë vitin e fundit shkollës mesme. Do t'i stimulojmë pse duhet vije ai, do të vjetë te ne, do të thënë. Po pikërisht, kjo është ajo që do të pyesja. Dhe një nga idet ishte një ide e ime, do të thënë që do ta dashtrojmë te komiteti, është që me që janë përfaqësues të gjitha, do të thënë, janë të arsimit, si stan të turizmit, të ekonomisë. Edhe të ekonomisë, financës, dhe nëse bjem dakord të gjithë, për shembull, mund një mendim është që ne ta publikojmë rrogat e studentëve që do vinë ne, për shembull, rroga minimale filloi me 400 euro. Dhe nëse ai ky studenti ose e përfit me njëherë punën, bëhet i kualifikuar, do atë punë, domethënë si thonë ata, vjen nga familje, nga nana e baba, domethënë të cilët i kanë mësuar se ç'është puna, dhe mund të paguajë edhe 500 euro, por për 4 muaj thon 2000 euro. Domethënë të gjej politika në një kohë që biznesi mos paguaj sigurinë shoqërore shëndetësore. Shumë është një lloj stimulimi që ai ta marri se shqiptarët janë mësuar që duan, nuk thon rrogën me gjithë sigurinë shoqërore shëndetësore, thon sa futa në xhep punë, thon vetëm nëse do fillojmë me një rrogë 400-500 euro, ne biznesi të deklaroj, po, ne do ta marrim studentin me 400 euro do filloj punë. Dhe nëse ai gjatë punës tregon se ka vlera, do të vëmë 500 euro dhe 600 euro, atëherë i bie që mendoj që do të gjetet një mënyrë se edhe vetë prindit do i thonë, o ti gocë ose djali i shtëpisë, domethënë, aty shumë mirë te ky lloj biznesi, edhe ti përfiton 2000 euro, domethënë, të cilës mundi shpenzosh për gjithë vitin. Domethënë, do të gjejmë politika që forma nxitëse. Forma nxitëse, sepse po themi për një armatë shumë të madhe që janë siç janë studentët dhe nxënësit e shkollës mesme. Potenciali fjetur. Potenciali të cilin ne do ta vëmë në lëvizje, por nuk bëhet ajo për një vit, do të gjejmë politika stimuluese, biznesi të bëj punën e vet, të deklarojë 400-500 euro, do të fillojmë me 400 euro dhe të vazhdojmë pastaj sipas aftësive. Dhe shteti të marrë përsipër sigurimin shoqëror shëndetësore, që është një gjë e madhe, se edhe ajo është 100 ca euro, domethënë. E merr shteti, domethënë, kur të dy, domethënë, privati dhe institucionet shtetërore, domethënë, kanë dëshirën e mirë për të bërë një punë të mirë, domethënë, me që po flasim për punësimin i cili është në krizë dhe në po bëhemi në pamundësi për të zgjedhur, domethënë, për të gjetur punojë. Kështu që mendoj që është një mënyrë do të diskutohet ose forma tjetër është që nuk ka arsye pse fillonin